para. Parimet me cilat nisi Ballkani i hapur nuk ishin asgjë të kundërt ose ndryshe nga parimet mbi cilat të gjashtë liderët kishin miratuar planin e tregut përbashkët rajonal, pra agendat ishin një lloj. Çështja ishte politike, sepse bëri më shumë zhurmë se sa në të vërtet arriti të kishte përmbajtje. Dhe unë nuk di të them sot dhe nuk mund të them nëse vazhdon, jeton, është në ngrirje, do të shkri nesër, apo në të fazë është. Më e thjeshtë, për shumë, disa nga ato marrëveshje që unë nënshkruan, janë efektive, vazhdojnë tjenë efektive? Marrëveshje të cilat... Për shumë, unë e dim sot që nëse flasim me celular... Nuk ka që në pjesë e Ballkanit. Nuk ka që në dibra, po të flasit e më flasë, e dim që kjo është marrëveshje që është pushi dhe serbim telefonet të, po ju kushtojmë lirë e keni për shkak Malina Bregut. Do të thashë egoiste nuk jam, po ne ishte agenda jonë. Te hiperbole ime. Kjo po thelbi, ju e kuptoni çfarë do të them. Jo, se vjen shumë keq po. E di, e di, vjen shumë keq. Por ideja është këto marrëveshje për te temi anatemimit etj. Etj. Kanë një sens praktik, njëa e diplomave. Mundësia e edhe marrëveshje të cilat u nënshkruan ata. Po janë efektive, janë. Nuk një pjesë prej tyre mund të jenë, më thon një pjesë prej tyre ishin si tuash i paraprin ose ishin ndodhur në të njëjtën kohë në cilën po lëviznin dhe marrëveshjet e tjera. Pra, çështja e Ballkanit hapur ishte këtu ke një listë për të bërë pazar dhe këtu ke një listë tjetër në cilën të gjithë do të marrin të njëjtat produkte. Por do të shkojnë në tre vende më pak se sa te kjo lista ku duheshin 6 dyqane për shembull. Këtu kishe më pak, kishe 3. Por produktet ishin po njësoj. Pra në cilësinë e marrëveshjeve nuk është se kishte dallime, le të themi në thelb, nuk ishte një marrëveshje e cila ishte kontradiktore me standardet europiane. Sepse bazuar të dyja, si plani i tregut përbashkët rajonal dhe Ballkani i hapur ishin të bazuara në pjesën e katër parimeve kryesore.